Dua vetëm pak për ta sqaruar si ka qenë dhe si funksionon tani, edhe një herë ndoshta për të gjithë dhe për të bërë një, domethënë çfarë ka ndryshuar. Si merreshin më përpara librat? Si ju jepeshin, ku i gjenin prindrit? Si vinin? Me heret ka qenë rregulluar në atë formë që Ministria e Arsimit përmes tendereve ka blerë gjitha librat për ciklin e ullë, pra, po thëmë për nga klasa parë deri te klasa 5, i ka blerë të gjitha librat e nevojshme dhe përmes drejtërive të arsimit pastaj janë shpërndarë në gjitha shkollat, me që rast këto klasë, pra këto gjenerata nga klasa parë tek e 5-ta, në ditët e para të shkollës i kanë marrë ato libra përmes mësuesve të tyre, cilët janë shpërndarë direkt në shkollat në gjithë Kosovë. E kuptoj. Dhe kjo normalisht që ka pas një hapësirë më të mirë në kuptimin e asaj që nuk është humbur shumë kohë, procedura ka qenë shumë më të shpejta dhe normalisht fëmijët nuk është se kanë mbetur kohë gjatë pa libra. Ndërkohë tashmë ka ndryshuar gjithçka, nuk është qeveria ajo që do t'i blej librat, qeveria vetëm do të subvencionoj blerjen e librave përmes parave që do t'i dërgoj tek llogaritë e prindve, cilët normalisht janë të regjistruar në platformën e Kosova dhe nuk duhet ta haruar Esmeralda se jo të gjithë prindrit janë, po them aq, të afërt me teknologjinë sa të jenë ndoshta edhe të regjistruar në këtë platformë. Ky është një nga problemet që është hasur kohëve të fundit, por po ashtu është edhe fakti se bartja këtyre mjeteve normalisht e merr kohë. Tashmë fillimisht vetëm një pjesë e grupit parë që kanë aplikuar deri me datën 29 gusht i është bartur kjo shumë, por një pjesë e madhe pra ende nuk i kanë marrë ato lek dhe normalisht ata duhet që këto libra ti blejnë vet. Kjo është problemi i parë. Problemi i dytë, Esmeralda, është fakti që tash shumë prindër ka hasur në probleme sepse nuk është se janë gjetur aq lehtë librat e nevojshme. Për shkak të kërkesës së madhe dhe ndoshta mos para përgatitjes nga shtëpitë botuesit që të botojnë libra të cilët do të kërkohen nga shkollat, sepse të them drejtën kemi pak probleme edhe në këtë aspekt në përjashtim të abetarës që tashmë kemi një edhe të përbashkët, libra të tjera shpeshherë vendoset tekste të ndryshme në shkolla të ndryshme apo shkollat se cilat do të përdoren. E kuptoj. Po, dhe kjo normalisht pastaj shkakton edhe probleme. Ka kërkesa për libra që mund të jenë debutuesve nga Shqipëria apo nga Kosova, po megjithatë fakti që ka qenë gjithë ky afat i shkurt i paralajmërimit nga ministria se s'do të ketë blerjet e librave nga ana e qeverisë, normalisht që ka shkaktuar gjithë këtë rrëmuj, po them edhe në pjesën e prindërve deri te blerja, po edhe në problemin që shtëpitë botuese deri diku nuk është se kanë qenë të gatshme që të jenë, po them, të gatshme me ekzemplarë të mjaftueshëm, duke pas parasysh se ka kërkesë të madhe. E kuptoj.